Ndërkohë, doja të vazhdoja pak me ambasador Pecin. Ambasador, deri sa të rikthehet ambasador Pecit, e vazhdojmë bashkë i dashur Erben. Vizit e befasishme e Aleksandr Vulin në Moskë. Pritje në nivellet më të larta të mundshme, edhe në pranin e presidentit Vladimir Putin. Takon Bielorus, takon Kinez, takon Korean në Verior, takon ndoshta dhe Indian, BRICS e tjerë. Ndërkohë që ka një qasje të tillë. Perëndimi, si duhet të reagoj? Unë do që perëndimi reagoj dhe reagoj në përmjet një vizite shumë të rëndësishme të drejtorit CIA-s në Bosnjë, në Serbi dhe në Kosovë. Dhe disa nga lëvizit dhe qëndrimet pas kësaj vizite duket që shkojnë në rëndim të asaj që këto tre vende kanë fiksuar që nuk mund të ndërtoj një agendë të konfliktualitetit dhe nuk mund të jenë vendet që mundet që indirekt apo drejt për drejt të bëhen fush betaje për interesat e Rusisë. Treqen e parë bëri Dodik, një deklaratë. Po, që ne nuk i jemi për shkëputje. Po, si që përmendi edhe zonja Buda për para që e trosh një letër, a ishtë një qëndrim diplomatik, pa një hapë mbrapa i Serbisë. Por, në anë tjetër, ne du të këptojmë që Serbia është futur shumë thellë në rapotet me Kinën, ka shumë detyrime ndaj Kinës, ka mardhënit me Kinën nuk janë sot, janë shumë të vjetra në rapot me... Miqësi e hekurt e quan media kineze... Juve, besoj ju kujtoj të gjithve në ditë ma që dha Kina gjatë Covidit. Covidit edhe pastaj investime kineze, raportet e saj me Rusin tashmë nuk kanë nevojë për koment, apo qasja e Vulin, kemi një, temi, dy linja që përplasin njëra me tjetërin në Beograd, midis Vučić dhe Vulin. Natyrisht që Rusia përpiqet të performojë më mirë me Vulin, sepse e ka nën kontroll. Nga ana tjetër Vučić përpiqet të krijojë një lloj ekuilibri, por në fund fundit ato që vendosen e thashë edhe janë kancelaritë. Janë mund të tre komponentë, kisha, shërbimet sekrete dhe disa nga oligarkët serb, i cilët janë të lidhur me fije ekonomike kryesisht me Kinën dhe me Rusin. Po, ambasador Peci, duke qenë se jemi në fund, doja një opinionin tuaj. Përsa i përket marrëveshjes së Brukselit, që siç e diskutuam dhe aneksit të orit, mbeten